NATO do të zhvilloj bisedime me Suedin për antarësim në aliancë para samitit të Korrikut, kështu bëri me dije shefi NATO-s, i cili tha se Turqia ka rënë dakord për këtë takim. Sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg tha se ka folur me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan dhe se kanë rënë dakord për takim të nivelit të lartë në Bruxelles para samitit të aliancës. Në këtë takim do të marrin pjesë ministrat e jashtëm, krerët e inteligjencës dhe këshilltarët e sigurisë kombëtare. Qëllimi është të bëjmë përparim në kompletimin e pranimit të Suedis në NATO, shtoi ai. Stoltenberg foli për gazetarët nga kryeqyteti lituanez Vilnius, ku do të mbahet samiti i NATO-s me 11 dhe 12 korrik. Suedia ka qenë shtet i ftuar nga NATO që nga qershori 2022-shit, por antarësimi i Stockholmit duhet të ratifikohet nga 31 shtetë anëtare. Deri më tani, Hungaria dhe Turqia kanë bllokuar pranimin e këtij shteti. Zyrtarët perëndimor shpresojnë që Erdogan të zbusë qëndrimin e tij për këtë çështje pas rizgjedhjes së tij në postin e presidentit muajin e kaluar. Shtetet perëndimore, veçanërisht Shtetet e Bashkuara, po kërkojnë nga Ankaraja të ratifikojë pranimin e Suedis, duke insistuar se Stockholmi ka përmbushur kushtet nga marrëveshja e arritur me Turqinë vitin e kaluar.